Në Shqipëri, kryeministri Edi Ramaj është drejtuar me një letër kryetarit të opozitës Lulzim Basha, duke ftuar atë që së bashku të nisin punën për hartimin e reformës administrativo-territoriale. Në letrën e tij, zoti Rama shpreh gatishmërinë edhe për të takuar me zotin Basha rreth kësaj çështjeje. Opozita ka refuzuar pjesëmarrjen në Komisionin Parlamentar të Reformës, duke kërkuar garanci për respektimin e konsensusit dhe deri pasdite nuk ka reaguar ndaj ftesës së kryeministrit. Korrespondenti Armand Mero sjell hollësitë. Pas disa thirrjeve është përsëritur drejtuar opozitës, e Majta ka bërë një tjetër lëvizje për të siguruar angazhimin e të djathës në realizimin e reformës administrative. Sot kryeministri Edi Rama i është drejtuar kryetarit demokrat Lulzim Basha me anë të një letre, duke kërkuar që palët të bashkëpunojnë për këtë nismë, e cila sipas zotit Rama është konsideruar e domosdoshme jo vetëm nga të gjitha partitë më të mëdha politike në vend, por dhe nga partnerët e Shqipërisë dhe nga organizatat më të rëndësishme ndërkombëtare. Në letrën e tij zoti Rama bën ftesë që të nisin pa humbur kohë bashkërisht shumicë dhe opozitë punën në komisionin për këtë reformë me interes të posaçëm strategjik për vendin. Po mbushen gati 2 muaj që kur shumica votoi në parlament ngritjen e komisionit të përbashkët, i cili një opozitës të drejtën e vetos, bashkëkryesimit dhe një numër të barabartë antarësh në komision. Por komisioni është mbetur vetëm një herë duke mbetur në pritje të opozitës. Në letrën e tij kryeministri Rama shkruan se synimi i shumicës së majt është që kjo reformë të miratohet me konsensus të plotë dhe gjithëpërfshirje të gjitha forcave politike dhe grupeve të interesit. Dhe fakti se presim tani më prej kohësh opozitën të vinë në komision dëshmon qartë vullnetin për ta nisur e bitisur së bashku këtë proces. Edhe pse, siç bën në dukje, zoti Rama e majta i ka të 84 votat e nevojshme për miratimin e reformës administrativo-territoriale. Opozita e ka kushtëzuar përfshirjen e saj me garancitë munguara për respektimin e konsensusit, pasi sipas saj, shumica ka dëshmuar se i shkel marrëveshjet, duke u referuar këtu shtyrjes në kohë të efekteve të ligjit për nëpunësin civil, i cili ishte miratuar me pëlqimin e palëve majën e kaluar. Kryeministri megjithatë shpreh gatishmërinë për t'u takuar me zotin Basha nëse ky i fundit, siç shkruan zoti Rama, do të donte të ndante çfarëdo shqetësimi lidhur me këtë çështje me interes kaq të veçantë për të gjithë, për të sotmen dhe të ardhmen e Shqipërisë, përfundon letra. Përfaqësues të ndryshëm të shumicës kanë përsëritur disa herë se pavarësisht vullnetit për të pritur opozitën, kjo pritje nuk do të mund të zgjasë pafund, duke e paralajmëruar vendosmërinë për të ecur përpara me përfundimin e reformës. Një variant për të cilin opozita ka reaguar ashpër duke u shprehur se nuk do të njihte një produkt të njashëm, e madje duke lënë të kuptohet se në një situatë të tillë ajo do të vlerësonte edhe pjesëmarrjen e saj në zgjedhjet e ardhshme vendore të 2015-s. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.